Falenderoj strukturat e Partisë Demokratike që dhanë gjithçka nga vetja. Ekipin tim të fushatës, ekipin e kandidatëve për Këshillin Bashkiak, miqt, bashkëpunëtorët e shumë të kësaj fushate, e në mënyrë të veçantë komisionerët, vëzhguesit dhe numëruesit tanë. I kërkoj atyre me shumë përulje të vijojnë numërimin në çdo qendër ku ende duhen garantuar votat për ekipin ton të Këshillit Bashkiak. Çdo votë e hedhur për ekipin ton ka një rëndësi jetike për Tiranën. Rezultati i zgjedhjeve të 14 majit për fat të keq nuk pasqyron realitetin dhe nuk është një shprehje e vullnetit të lirë të qytetarëve. Ky rezultat është indikuar nga një makineri shantazhi dhe dhune ndaj administratës publike, biznesit dhe qytetarëve të Tiranës. Asetet publike janë vënë në dispozicion e janë shfrytzuar në maksimum për të prodhuar këtë rezultat të sotëm. Ne po punojmë çdo orë për të përgatitur dokumentacionin e plotë e për të faktuar çdo shkelje që është kryer. Rezultati nuk i përgjigjet asaj se çfarë njerëzit, qytetarët mendojnë për kryebashkiakun aktual. Dhe kjo është lehtësisht e verifikueshme në çdo cep të Tiranës, në qytet apo në fshat. Unë u paraqita këto zgjedhje në rrethana as pak normale, si të gjithë kandidatët e tjerë të opozitës. Isha plotësisht i vetëdijshëm për pjesëmarrjen në garën elektorale më të pabarabartë të këtyre 33 viteve. E megjithatë, sëri zgjodha të dalë përpara qytetarëve me një program konkret, të detajuar dhe me një platformë e cila vuri në qendër nevojat e qytetarëve e që ofronte zgjidhje reale për shqetësimet e përditshme. Megjithatë, me sa duket, kjo nuk mjaftoi. Banorët dhe votuesit e Tiranës nuk reaguan në atë shkallë që ta mposhtnin mekanizmin e kundërshtarit që është i bazuar kryekëput në presion, në joshje, në intimidim, në para korrupsioni e në propagandë. Unë e kam lexuar shumë mirë këtë fakt. Shoqëria jonë me sa duket kërkon diçka ndryshe dhe pret më shumë prej nesh. Të gjithë ne duhet të reflektojmë rreth kësaj që ka ndodhur, duke nisur nga unë i pari. Kjo nuk do të thotë as pak se ne po tërhiqemi, përkundrazi. Duhet që të gjithë bashkë të bëjmë shumë më shumë se kaq. Por së pari, duhet kërkojmë brenda nesh për të kuptuar sakt dhe analizuar me ftohtësi se çfarë publiku, opinioni, banorët dhe votuesit kërkojnë prej nesh. Gjatë fushatës ime ja dola të bëj transparencë për punët publike të Bashkisë Tiranë, për bilancin real të saj, për abuzimin dhe vjedhjen e përditshme të taksave, keq përdorimin e pushtetit, si dhe nxorra në publik disa afera tronditëse. Çështje këto të trajtuara derim tani si sekret shtetëror nga mediat dhe institucionet ligjzbatuese. Unë jam krenar për këtë shërbim që i kam bërë qytetit tim. Të dashur miq, Tirana sot ka nevojë për opozit, po aq sa ka nevojë për ujë të pishëm. Në këtë betejë unë dhash gjithçka nga vetja ime, duke hequr dorë edhe nga mandati i deputetit, mandat që e fitova me shumë punë edhe mund. Gjithashtu e them me kënaqësi se ekipi ynë në Këshillin Bashkiak do të na përfaqësojë që të gjithë qytetarëve pa asnjë dallim e do të na bëj krenar me punën e tij. Tirana jonë meriton të qeveriset mirë dhe me ndershmëri. Tirana meriton shumë më shumë e unë do vijoj të bëj këtë në çdo pozicion apo angazhim që do të gjendem. Së fundmi dua të falenderoj familjen time që më qëndroi pranë në çdo çast, edhe atëherë kur fushata e kundërshtarit solli baltosje dhe shpifje nga më të ultat. Të dashur qytetarë, ju falenderoj të gjithëve nga zemra për këtë mundësi që më dhatë. Faleminderit.